Eshtrat e shqiptares është dukur në vitin 2014 si Bora Gagani, janë gjetur ditën e djeshme nga policia spanjole. Policia kombëtare ka gjetur të martën trupin e si Bora Gaganit në banesën që ajo ndante me partnerin e saj, Marco Romeo. Kërkimi për si Bora Gaganin rinisi pas arrestimit në maj të vrasësit. Romeo arrestua në fund të majit për vrasjen e një vajze tjetër, Paula, si shpartnerës së tij, në të njëjtin qytet. Pas arrestimit për vrasjen e ish-partnerës së tij, Marco Romeo Rufeu se kishte vrarë dhe murosur Gaganin, pasi kishte parë një foto të tij në një tabel njoftimesh në komisariat dhe shtoi se kishte përdorur racit për të zhdukur trupin. Agentët kanë gjetur eshtrat e Gaganin në një qese plerash pas një muri të banesës së saj, ku e reja jetonte me të arrestuarin deri disa ditë para zhdukjes. Banesë e cila ndodhet në rrugën Garcia de la Serna, pak metra larg stacionit të policisë lokale dhe bashkisë. Policia kishte kontrolluar disa herë, por pa sukses, ku aktualisht jetojnë qramarës të tjerë, të cilët kanë bashkëpunuar gjatë gjithë kohës me agentët. Eshtrat e gjetura janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Malaga për të konfirmuar se i përkasin të rrezë së zhdukur përmes analizave të ADN-së.